Jo të të dhejsh në këtë dit. Ka shumë mundësi se si ta kalosh kohën ndërmjet xhimit në mëngjes dhe vajtjes në shtrat në dark. Kushtoj vëmendje udhëkryqeve ku duhet të marrësh vendim se cilën udhë duhet të ndjekësh. Dhe mos haro që unë jam me ty. Ti mund të vendosësh se cilën rrugë do të ndjekësh sot. Njëra rrugë është me rënkime dhe murmëritje dhe në për të do të ecësh me hapat të zvaritur. Herët apo vonë, kjo rrugë të çonë në fund të ditës. Por ekziston një rrugë më e mirë. Mund të marrësh vendimin të ecësh me mua në rrugën e paqes dhe të mbështetesh tek unë. Edhe në këtë rrugë do të kesh situata të vështira, por do t'i kalosh pa problem, me anë të forcës sime. Më falendero për çdo problem me të cilin përballesh dhe shikoj se si i kthej sfidat në bekime.